Dekreti i presidentit për ligjin e teatrit kombëtar do të diskutohet në rendin e ditës në datën 20 shtator nga Kuvendi, ndërsa për kryeparlamentarin Gramoz Ruçi kjo nuk është një shtyrje, por përgjegjshmëri. Gramozi Ruçi në një bashkëbisedim me gazetarët ka komentuar vendimin e dieshëm të konferencës së kryetarëve për të shtyrë afatin për marrjen e vendimit për dekretin në 20 shtator. Kjo për faktin se presidenti Ilir Meta ktheu sërish në kuvend dekretin për shembjen e teatrit kombëtar dhe tashmë gjithë vëmendja përqendrohet tek fakti se cila do të jetë lëvizja e radhës nga majoranca. Ai tha se nuk bëhet fjalë për shtyrje, po për një hap normal që nevojitet për të bërë shqyrtime të sakta. Mes të tjerash, kryeparlamentari nuk dha asnjë koment rreth faktit nëse majoranca do ta vetojë dekretin apo do ta shtyjë për një tjetër datë. E kam dëgjuar dje në të gjitha lajmet që konferenca e kryetarëve shtyti. Nuk do ta mendoja kështu. Konferenca e kryetarëve prandaj umblot. Prandaj mblidhet që të bëj programin dhe kalendarin e punimeve të kuvendit. Stafi i kuvendit me mua në krye i përgatiti draft programin dhe draft kalendarin për shqyrtim dhe miratim konferencës kryetare. Dhe në projekt e paraqitur ishte të mos gabojmë data 13 mosa 13. Me kërkes të komisioneve të parlamentit, u kërkua një javë kohë. Dhe kjo së shtyrje, për kundrazisht, për gjithshmëri, për të shqyrtuar me shumë vëmendje, me shumë interes, me shumë vlerësim, si sensibilitetet e publikut, ashtu dhe për studiuar dhe për të implementuar sugjerimet apo argumentimet që ka bërë institucioni i presidentit, ashtu si kurse ju keni dëgjuar që për këtë çështje ka impejim edhe nga Komisioni Europian. Kështu që për të rakorduar të gjitha këto komisionit ju desh edhe një javë kohë, dhe është fare normale që dekretit shqyrtohet. Një dhe me pyetjen e dytë, do të arrëzoja, do të miratoj, majoranca këtë unë nuk e di, unë nuk jam këtu si përfaqësues i majorancës, jam këtu si përfaqësues i kuvendit, përfaqësues të gjitha sensibilitetet e kuvendit dhe duhet më kurseni në këtë çështje dhe e kam deklaruar edhe herë tjetër që vërtet unë i përkas majorancës dhe jam i zgjedhur në majoranca, por në ai moment që zgjidhem, unë do të jem kryetari i kuvendit të Shqipërisë. Sigurisht kam të drejtë time në Kuvendin e Shqipërisë, si çdo deputet tjetër të jap mendimin tim apo votën tim. Le të presim, lidhur me interesimin e pyetjes tuaj, datën përkatëse të seancës së parlamentit.